President, mos imbro terroristët e 27 prilit. Me këtë sloganu protestua sot në afërsi të viles presidenciale e vodno, pas pohimit të presidentis Teo Pendaroski se është pro rigjykimit të njarjeve të 27 prilit nëse ka provat të reja. Kordoni policor nuk i lejoj të shkojnë afër presidencës, andaj transparentët i shpalosën pak më poshtë rrugës. Portretin e presidentit, kreminisit Zoran Zaev dhe atët Ali Ahmetit me Nikola Gruevskin i këshin bërë me mbishkrimin diktator, por për dalim për e këtyre, tek fotoja kreo të vëmëro dë pëmënesit Stian Miskoski në anglisht kishin shkruar qenë. Sulmojësit e një sështatë prilit të cilet e krye një akt të tilë daj parlamentit rezikuan njëtët e deputetve dhe punojzve. Një veprim i tilë, terrorist në vendet e civilizuara do t'i dënonte me burgim të përjeqëmë. Prandaj, ndaj, ne sot këtu jemi mbledhur që ti bëjmë thirje steva pendaroskit që mos dali në mbrojtje të terrorizve, sepse demokracia nuk e lejën një gjithë të tilë. I ashtu i e këshilë organizativi protestave për rastet e montuara politike, po ashtu pyetë nëse Pendaroski po e bën punën e presidentit apo të gjykatësit, dhe pse as njëherë nuk i komentoj gjykimet e rasteve ku të dënuar ishin shqiptarët si monstra dhe grupi kumanovës. Në fund, protestuesit dojën fotot e krereve që mbani në duar. Presidenti i vendit Stojo Pendarovski javën që shkoi tha se mund të ketë rrugëkim të 27 prillit në rast se ka provat të reja, ndërsa shtoi se as pak nuk mendon se si janë terroristë ata që vetëm kanë hyrë brenda kuvendit në natën e përgjakshme. Vojë moment, jas po dërzuam për otvarjen e proces. Ako ako i golemo ako ako ima novi dokazi, novi svedoci, koji će go osvetlat nastavno od druga aspekt, koji će reći, koji će pokaši ka ne e baš tako kao ka što bilo dokaženo na prvo stepeno to sudenje, na prvo to sudenje, možemo da razgovarame za to. Kremlisti Zoran Zajev ka deklaruar se asni nuk ka biseduar për amnistitet të dënuarve për asni 27 prilit me liderin e vëmrë dhe pëmnes Ristian Miskoski, gjërsa kjo i fundit para disa ditë është mori pjesë në një protest ku kërkoj i lirimit të përfshirëve në natën e përgjakshme të 27 prilit 2017. Kreu e Aliancës për Shqiptarët Ziadin Sela në privetorin në njarive, hodhi dyshime se mes pushtetit dhe opozitas Macedonase, ka tashme një marveshje për një loj amnistimi. Ndërkaj që se kualifikimi akt terroristë shumë i rënd, në 2018 -në e pohonte të edhe kreu i bëdëri Salih Ahmeti, duku shprejrë se nuk do të ishte dakurduar me kualifikimin terrorizm për njarit e 27 prilit.